antikushtetues. Jo, më unë mendoj që shkurja në gjykatë kushtetuese do të ishte fillimi i fundit të themelimit, të pranimit të atij akti dhe të themelimit të asociacionit. Për shumë arsye, po mbi të gjitha për arsye se gjykata kushtetuese pak a shumë nga brenda ose nga jashtë është ndikuar edhe politikisht. Pra sa është ndikuar nga disa forca politike të brendshme të cilat kanë, me gjithë respektin ndaj asaj strukturës, sinqert po them, njerëzve që atje kanë shkuar, po supozoj me merita të caktuara, ka edhe interferime politike që partitë politike madje ndonjëherë kanë bërë alianca, marrëveshje për kandidatë të caktuar ose kandidate, partitë në opozitë me ato në pozitë për t'i dërguar njëra kandidatin tjetër, palës tjetër, palat kësaj pale, dhe i kanë dërguar njerëz atje që në të cilët kanë ndikim politik. E bashkësia ndërkombëtare, sidomos përfaqësi diplomatike të shteteve të Kuintit, po edhe shteteve tjera miqësore të Kosovës nga Perëndimi, kanë ndikim në gjykatën kushtetuese dhe në gjithë sistemin gjyqësor. Prandaj, sidomos në gjykatën kushtetuese, mas paku të kanë ndikim ky koalicion qeverisës dhe mendoj që çdo akt që mund të shkonte atje edhe mund të ndikohej pak ose shumë, por edhe ajo pak do të kishte efekt të mjaftueshëm negativ që ose pozitiv që të shkojë matutje ky.